Historinë e një qyteti shumë të rëndësishëm dhe të begat që ndodhe në Briqit dhe Dardanele në Azin e Vogël, jemi të detyruar që ta fillojmë me një legjendë. Priami ishte mbret i Trojës, i cili mbretronte në vazhdën e trashëgimisë dinastike të themelusit parë qytetit nga Dardani, i cili ishte i mbijetor i përmbytjes së madhe sipas Homerit. Priami kishte shumë fëmijë, shumë gra. Mbretreshën e Kupë pati disa, por midis tyre me të spikatrit që mbeten në histori ishin princi i Trojës Hektori, njeriu më valoros që komandonte ushtrinë trojane. Gjithashtu i famshëm u bë dhe princi tjetër Aleksandër Paridi, apo Pari, që dallohej për shkatësinë, forcën dhe bukurinë e tij fizike, dhe që me historitë e tij të dashurisë u bë shkaku i një tragjedie të madhe për një derë mbretërore dhe popullin që i përkiste. Në kohën kur ai akoma nuk kishte lindur, mbretëresha Eukuba tregon se kishte parë një ëndër, se do të lindë një djalë, i cili i rritur më pas me një urë zjarri të ndezur në dorë, ishte duke i vënë flakën në qytetit Trojës. Kjo u interpretua si një auguri keq që do të bëhej shkak për shkatërrimin e qytetit. Për këtë arsye fëmija i sapo lindur nuk u mbajt në pallatin mbretëror, por i u besua për të rritur një familje barish në malet Ida në Azin e Vogël. Megjithatë asgjë nuk do ta ndryshonte rrugën e fatit, dhe kështu do të vrej më se u bërë realitet dhe ëndra e mbretëreshës. Pra dhe vetë emri i tij Aleksandër, ose i lindur Sinandër, Aleksandër Parisi, Aleksandër Paridi, ose Aleksandër Pari. Pra në Shqip do të kuptohet si Aleksandri i Parë. Por koincidenca vazhdon edhe pas 8 shekujsh, ku kemi lindin e një tjetër Aleksandri, që mund të quhet Aleksandri i Dytë, ku më vonë ai u quajti Madh, dhe mori emrin Aleksandri i Madh. Edhe ai lindi si në ëndër, sepse Olimpia, një natë para martese, thuhet se kishte parë një ëndër ku një rrufe e madhe i shkrepi mbi trupin e saj. Ndërsa Filipi, mbreti, pa një ëndër një natë pas martese, si kur vullosi me unazën e tij me Kokluani, trupin e vetë Olimpia. Pra nga ëndrat që panë të dy prindit e tij, ishte shkruar se po lindi një njeri i madhë. Por nëna ti Olimpia, që ishte një besimtare e madhe dhe zbutë se gjarprish, i thoshte Filipit se kishte mbetur 7 zonë me Amonin në gjarpër dhe se Aleksandri ishte i biri Zotit Amon, dhe se duke qënë kështu, a ishte një gjusëm perendime për masa biblike, shtrirja gjërën dikimi dhe fama e ti do të kalon të kontinentin. Dhe emri ti ju dha Aleksandr, pra i lindur Sinandër, kur ajo rritë, u bë një mbret dhe pushtu si madhë. Por koincidenca vazhdon bëtej dhe me një tjetër Aleksandër, që mund t'a quajmë Aleksandri III. Është fjala për Gjergj Kastriotin. Nëna e tij Vojtë Sava kishte parë një ëndër se do të lindë një draguat madhë të fuqishëm që do të mbulon të gjithë vëndit, po ka ti do të shtrije i deri në teritorit të Azis Vogël, ndërsa bishti ti do të kalon të detin në përmjet brigjet të Europës. Ky ku u rritu bën një princ dhe strategi madhë, dhe u ndesh me përëndërin më të madhë të kohës duke e mundu atër, si edhe realizoi fushata ushtarake dhe në brigjet e Italisë. Për aftësi të mëdha që kishte pasur në luftë si general, i rëdhën titulli i Skanderbeg, pra Skanderbeu, një titull që nuk e ndryshoi deri në vdekje. Pra gjithë një fati i herojve tanë që bën histori ka qeni lidhur me element hynor, me rënjë shumë të lashta mitologjike, me thelbin e krimit. Por në këtë rast, ne po i kushtohemi në këtë histori Aleksandër Parisit Trojës, për të shtelluar më tej për ngjarjet dhe bëmat që lidhen me ta, dhe për pasojat që lanë më pas ngjarjet dhe rrëdhojat e dinastisë Trojane dhe ndikimet të mëvonshme që patën në Europën e lashtësisë.
Bazuar në të dhënat që na jep Homeri tek poema e tij Iliada, vrem se Aleksandri Parisi, i cili ishte një princ i mbretërisë trojane dhe i bir i mbretit Priam, kishte rrëmbyer Helenën, gruan e Menelaut, i cili ishte mbret i Spartës. Kjo gjë u përdor si një pretekst për një reagim të menjëhershëm nga ana e ushtrisë së Spartës, por dhe forcave të tjera akease. Po ndoshta kjo nuk ishte pretekst i vetëm, pasi akejt kishin interesa gjeopolitike dhe ekonomike në atë rajon për të vënë në kontrol qytetin e Trojës, i cili gjendej në një pozicion të favorshëm politik dominant dhe se kontrollonte plotësisht ngushticën e Dardaneleve. Pra, të gjithë trafiku ndëtar që bëj me pjesën tjetër të Azisë. U krijua kështu një koalicion i madh ushtarak me mirani edhe qindra mira luftëtarë nga forcat akease daniane, me në krye kryekomandantin e tyre Agamemnonin, mbretin e Mikenës, që ishte njëkohësisht dhe vllai i Menelaut, dhe të dy së bashku e sulmuan qytetin e Trojës për ta pushtuar atë. Këto forca mësym se ishin aq të shumta dhe e mbajtën Trojën e gjendje rrëthimi duke kryer me 10 betejë për 10 vite rresht. Por kur ata nuk i arritin qëllimit që ta pushtojnë atë në mënyrë ballore, as dhe me futjen në luftë të Akilit, gjysmën perëndinë, i cili arriti që të vrasë në duel princin trojan Hektorin të birin e Priamit, i cili ishte kryekomandant i forcave trojane. Por dhe pas kësaj ngjarje shumë të rëndë, me vdekjen e Hektorit, përsëri Troja nuk ra në dorë të akejve. Kështu më së fundmi, si një shpresë e fundit që u desh të përdori nga ana e akejve, ishte një dredhi luftarake i dëuar nga Odiseja, mbreti i Takës në ishujt e detit Jon, një mashtrim ky që u realizua më së miri nga forcat akejas. Për të realizuar këtë qëllim, ata ndërtuan një kal të madh prej druri dhe futën brenda luftëtarët më të zgjedhur akeas. Kalin e lanë në plazhin e fushës së betejës para qytetit Trojës dhe përhapën fjalë se kjo ishte një dhuratë nga Zotit për fitoren e Trojës. Dërsa vetë ushtria akease lujti rolin
duke krijuar përshtypjen se kishte hequr dorë nga rrethimi dhe sulmi i mëtejshëm ndaj qytetit të Trojës dhe se por i kthehen atë dheun e tyre të shumë pritur. Trojanët ranë në mashtrim, e borën të kalë si një ogurt mirë dhe si një shenjë hyjnore të dërguar nga hyjnesha Athinaja për lavdin e fitores të përfundimtare të Trojes dhe për ta ndëruar atë, e futën kalin brenda kështjellës tyre. Pra Trojanët, duke menduar se erdhi fundi një lufte të stërzgjatur dhe dhjetëshare, bën një fest madhështore me hajje pije të shumta dhe pothuajse kaluan në një eufori të papar dhe u çorganizuan plotësisht. Në këtë gjendje sapo rreth qetësia natës nga kali i Drujt doli armiku i fshehur. Së pari ato vranë rojet dhe i dhanë sinjal forcave kryesore të fshehura, hapën portat ske, gjë të cilat mundsuan futjen e ushtrisë akese në kështjellë duke bërë një masakrim të pashembur dhe pushtuan plotësisht atë duke i vënë zjarrin në tesa. Në këtë moment të kështjellimi dhe rëmuje, pasi Troja ishte kallur në flakë, nësa familje mbretërore akoma nuk ishte masakruar plotësisht, duke shfrytëzuar errësirën e natës dhe rrugë të fsheta, një pjesë e mirë e popullit, luftëtarëve dhe familjes mbretërore larguan në udhëzim të vetë mbreti. Këtë kuadrin e drejtim të grupimeve të ndryshme të luftëtarëve dhe familjes mbretërore dhe një pjesë të popullsisë ishte edhe Enea Dardaniti, që ishte një prinç kryesor pas sektorit. Këtu fillojnë dhe aventurat e Eneas dhe të popullit të tij Trojan për të gjetur një vend përshtatshëm dhe për të filluar një jetë re për Trojanët e mbjetuar. Megjithëse ka të dhëna se Troja është rindërtuar dhe ka vazhduar jetën edhe pas rënjes së parë të saj. Por kjo që po përmend Shkarazi sa për një orientim të përgjithshëm është fakti rreth asaj nëse kjo luftë ka ndodhur pikrisht në atë rajon, ku derim tani është njohur si Troja e Homerit, apo në ndonjë vend tjetër. Për ta justifikuar këtë ndodhje atje, të dhënat arkeologjike dhe kapaciteti operativ i mbetjeve të qytetit në kodën e vogël të Hisarlikut në Turqinë e sotme, si edhe kronologjia këtyre gjetjeve arkeologjike janë të shumë të dyshimta dhe të diskutueshme. Megjithatë, kjo gjë nuk është objekt i këtij dokumentari. Por ne po merremi të dhënat që ne e Homeri tek Iliada për ndodhjet e Trojës, dhe sidomos Virgilin e Eneadën e tij, i cili referohet vazhdimësisht në ngjarjet e Eneas në krye të popullit të mbjetuar në kërkim të një vendi të ri, si edhe ngjarjet që shoqërohen më pas me trashëgimtarët e tij, të cilët jo vetëm arritën të themelonin qytetin e Romës, i cili arriti lavdin e tij me civilizimin e famshëm romak, por ato shkuan edhe më tej, arritën deri në ishujt e largët britanik. Enea, apo i njohuri si Enea Dardaniti, si pas të dhënave që na jep Homeri në vepër e ti Iliada, por dhe Virgili në poemin e ti epike Eneada, përcaktohet si një hero mitologjik, i cili zori një vënd të rëndësishëm mitologjin greko-romake, ndoshta më shumë se sa duhet, pasi ai në fakt ishte Dardan dhe Ilir, por kjo nuk e hedh poshtë prej ardhin e ti, pasi mitet greke dhe romake, paten si bazë themelore ato pelazge dhe ilire. Ai ishte i biri i Ankis, që kishte pasur me Venere ose Afroditën, hynia e bukurisë dhe dashurisë, pra kështu ai ishte një gjysmë perëndi. Por ai ishte gjithashtu edhe kushëri nga ana e Tiatit me Priamin, mbretin e Trojës. Dashuria e babait të tij, Ankis, një burr me një bukurie të jashtëzakonshme, i cili ishte dashuruar nga Venere ose Afrodite, ose Afrodita në Shqip, vjen e dënohet nga Gjove ose Zeusi, i cili ishte bërë gjelos pasi kishte zbuluar sakrilegjin e ti me Hynin. Enea kështu lindi në malet Ida në Azin e Vogël, i rrethuar nën kujdesin e nimfave dhe centaurit Kiron. Ai u rrit dhe u bëj fort dhe një luftëtar me shumë vlera. Kur u rrit, ajo martua me Kreuzën, të bijën e mbretit Priam,
me të cilën pati një djalë, Asganin. Fillimisht ne nuk donte që të merrte pjesë në luftën me Akejt, duke mos aprovuar sjelljen e Parisit që kishte grabitur Helenën. Por kur Akili kishte ardhur tokat e tij dhe grabiti tufat e baktive që kullonte atje, ai vendosi që të luftonte krahas Parisit dhe Hektorit. Të shumtë ishin luftëtarët që u vranë nga Enea. Vlerat e Eneas në betejë ishin të jashtëzakonshme. Ai ishte i dyti pas Hektorit. Gjatë luftimeve në betejë ai plagoset, por me ndihmën e Zotrave ai shpëtoi gjallë. Siç duket, jeta e tij ishte kursyer për të kryer misionin që do t'i vinte më pas. Kur Akejt e sulmuan qytetin e Trojës për herë të fundit, aty shfaqet një vegim, me të cilin tregohet fati i qytetit që do të shkatërrojë, si edhe një mision të tij të ri që të themelonte një qytet si Troja në një tokë të re që do ta eksploronte më pas. Kështu pas rënjes së Trojës, kur ajo përfshinë në plakët e shkatërrimit, Enea ngarkoi mbi shpatulla babain e tij Ankis, i cili ishte plak dhe sakat i shkaktuar nga Zeusi. Dhe së bashku me djalin e tij Asganin dhe gruan e tij Kreusa nisën për udhtim. Por gjatë ikjes Kreusa u përfshi nga flakët dhe vdiq. Kështu ati filloi të bindet dhe shira për të larguar pasi pak gruan e tij të vdekur, por përsëri i shfaqet vegimi që i thotë që të ndjek udhtimin që kishte nisur. Tregimi që bën Virgjili kalon nëpërmjet një numri të madh aventurash të paparashikuara, si më parë në Thrakë, pastaj në Kretë, Epir, Itali, Siçili, Afrikë dhe rikthim përsëri në Itali. We'll be right back.